Korporata elektroenergjitike shqiptare e ka shqytur energjinë 150% më lirë se të shmimet në bursën e hungarisë. Të hënën kesh njoftoj se një njësasit të vogël për 8.020 MWh, teksa të shmimi me të cilin në shqyt energjia varion nga 73 euro për MWh në 101 euro për MWh ndërka i qëshmimet në bursën e Hungaris, që shërben si referencë për transakcionet në vendin tonë, pësuan rritje me gati 20% në sesionin e të hanas, duke arritur në gati 250 euro për megavator. Ke është nëzori përshqitje 19.200 megavator, por vetëm 25% e kse sasi u shqit. Tenderi u realizua pas shtimit të prurjeve në kaskadën e drinit, si pasojë e reshjeve të shiut tek sa vetëm 10 dit më par, kesh bleu 22.500 MW energji me një të mesatar për 228 euro për MW, duke shpenzuar gati 10 milion euro. Më herët, Ministra e Infrastrukturës dhe Energjis Belinda Baluku ka thënë se parashikimet e motit lejojnë të hartojnë planet dy javore, por pavarësish kësaj, transakcionet e blerjeve janë kryer. Shpjegimi për këtë situatu dhe nga Krye Ministri Edi Rama, i cili për mes një postimi në rritet sociale, komentoj se importi e energjis elektrike si pas procedurës së datës një mëdhjet në u bë sepse nga të gjitha parashikimet e motit, situata e reshjeve pritet të intensifikoj vetëm në mezitën e datës njëzet në Nëse nuk do të ishte importuar, rezerva energjitike do të ishte nën minimal në, në historike, duke rezikuar vetë furnizimin normal me energji, komentoj Rama. Gjithësësi, nivelli rezervës energjitike në datën 8 nëntorë si pas ishte 436 gigavator, nërkoj që nëntorën e vitit të kaluar, rezerva ishte me ullët duke u registruar në 426 gigavator.